Mirëmëngjesi të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 9 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve sot do të vazhdojë me procesin e certifikimit të subjekteve politike dhe kandidatëve për pjesëmarrje në zgjedhjet lokale të 17 tetorit. Lajmi është konfirmuar nga zëdhënësi i KQZ-s Valmir Elezi, i cili ka konfirmuar se në rend të ditës së mbledhjes së KQZ-s për certifikim janë edhe subjektet politike parlamentare. Deri tani, KQZ-ja ka certifikuar 48 subjekte politike me 552 kandidat, ndërka që ka vendosur të mos certifikoj 2 kandidat të pavarur për shkak të mos përshtatshmërisë së tyre me nenin 29 të ligjit për zgjedhjet e përgjithshme. Numri i kandidatve që do të certifikohen në këto zgjedhje lokale pritet të jetë mbi 5.000 kandidat. E në bazë të planit operacional që ka bërë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, fushata për zgjedhjet lokale do të mbahet nga data 16 shtator deri më 15 tetor. Por ditët e fundit, rritja e numrit të rasteve me COVID-19 ka bërë që të paralajmërohet shtrëngimi masave, por që për fushatën ende nuk ka një vendim. Fushata zgjedhore fillon me datë 16 shtator dhe përfundon më 15 tetor. Ne jemi të vetëdijshëm për situatën në të cilën ndodhet Kosova për shkak të pandemisë, por çfarë ka bërë KQZ-ja ka qenë do thotë zbatimi i ligjit, pra duke përcaktuar kohën se kur do të mbahet fushata e zgjedhjeve për subjektet politike. Natyrisht se u takon institucioneve të tjera të cilat merren me menaxhimin e pandemisë për të përcaktuar masat se si mund të zhvillohet fushata e subjekteve politike. Në fazën që gjendemi aktualisht, jemi një prej vendeve me numrin më të madh të infektuarve. Fatkeqësisht edhe sot shifrat treguan shumë numër të madh të infektuarve, po ashtu edhe numri të vdekurve kemi aft i lartë. Nëse vazhdon ky trend, unë mendoj që partitë politike duhet ta shqyrtojnë seriozisht edhe punën e fushatës se si do të bëjmë fushatë gjatë kësaj periudhe. Kemi parasysh që zgjedhjet e kaluara kanë tregu shumë qartë se fushata ka shkaktu dhe rritje të numrit të infektuarve. Kështu që i kemi edhe pak javë në fakt, as mu ju, s'ka mbet, para se me fillu zyrtarisht fushata, kështu që këshilohen edhe kërkohet në fakt të jenë shambull edhe partijë politike, saj përket zbatimit të masave anti-Covid. Realisht fushata duhet krejtësisht të ndryshoj formën, qasjen e kontaktit me njerëz direkt, për shkak se vërtet kjo virus po merr jetë njerëzash, dhe nuk e di se çfarë do t'i duhej diku i fitorja në rast se humbim shumë njerëz, e sot për sot po humbim dikon dy shifrorin e numrave, ki 14, 15, 16 humbje të jetave të vëllezërve dhe motrave tona që shpreh rastin të shpreh ngushtimin familjarëve të tyre që kanë humbur në raport me betejën me këtë virus. Gjendje e rënduar po paraqitet në klinikat e shërbimit spitalor klinike universitar të Kosovës si pasojë e pandemisë. Vetëm në klinikën infektive janë të hospitalizuar 118 pacientë për te i kapaciteteve të klinikës. Ushtruesi detyrës së drejtorit të klinikës infektive Arben Visha i tha se prej tyre 105 janë me oksigenoterapi e 6 prej tyre në gjendje kritike. Edhe më shumë gjendje në klinik po e vështirëson mungesa e stafit, kryesisht infermierëve. Ndërkohë dje 16 persona kanë vdekur e 2098 qytetar kanë rezultuar pozitiv me virus. Për shkak të numrit të madh të rasteve me COVID-19 është vendosur që procesi mësimor të shtyhet deri më 13 shtator. Asociacioni Komunave të Kosovës ka konfirmuar se ky vendim është marrë pas takimit që kryetarët e komunave kanë mbajtur me ministrin e shëndetësisë Arben Vitia. Sipas njoftimit për media, Vitia i ka njoftuar kryetarët e komunave se deri më 13 shtator do të rivlerësohet situata. Me valën e re të infektuarve është përfshirë ndjeshëm edhe grup mosha prej 10 deri në 20 vjeç, thuhet në njoftim. Qeveria pritet të mblidhet gjatë vikendit për të miratuar masa të reja të paralajmëruara ndaj COVID-19.
E sot do të mbahet afati i dytë i provimit të maturës shtetërore. Sipas njoftimit të Ministrisë së Arsimit, në afatin e dytë të testimit do të nënshtrohen rreth 6700 maturant në 68 qendra të testimit dhe do të angazhohen rreth 200 komisioner. Duke pasur parasysh situatën me pandeminë, në çdo klasë do të sistemohen nga 15 nxënës dhe kërkohet që të respektohen masat kundër COVID-19. Për të gjithë pjesëmarrësit të cilët shkelin procedurat, Këshilli Shtetëror i Maturës do të marrë masa sipas ligjit të maturës. Ministria ka njoftuar gjithashtu se rezultatet pritet të shpallen më 8 shtator. Vazhdojmë me një lajm tjetër, Dogana e Kosovës ka inkasuar deri më tani 842 milion euro ose mbi 32% më shumë se në vitin 2020. Ndërkaq parashet që deri në fund të vitit t'i mbledh 1.2 miliard. Zëdhënësi i Doganës së Kosovës thotë se eksporti deri më tani ka arritur shifrën e 350 milion euro, derisa thotë që deri në fund të vitit presin që eksporti të arrijë në 700 milion. Ky vit është një vitet që ne kemi arritur të mbledhim ndoshta rekordin e të hyrave, jo domosdoshmërisht mund të themi që është ekskluzivisht performancë e doganës, por përgjithësi performanca e gjithë mbashme e ekonomisë së Kosovës. Për momentin që flasim, ne jemi të 840 milion euro të grumbulluara për buxhetin, që nën kupton që në krahasim me vitin 2020, kemi rreth 32% më shumë. Por, viti 2020 duhet kemi parasysh ka qenë një vit pandemik, edhe krahasimi nuk është edhe ashtë real me atë vit, por edhe me vitin 2019, vitin kur nuk kemi pas pandemi, i ne jemi 15% plus në krahasim edhe me atë vit. Pra, të hyrat të doganës, apo të mbledhurat janë duke performuar shumë mirë. Gjithsesi, në bazë të trendit aktual, ne presim që të kalojmë 1.2 miliard euro të grumbulluara për buxhetin e Kosovës. Të nderuar shikues, ndoqët lajmet në RTK, bashkë me ekipin realizues, ju falenderojmë për kohën që ndatë me ne. Mirupafshim.